Spahia, për procedurë. Zoti Kryetar, ju rikujtoj që aty jeni për të mbajtur drejtimin e seancës me paanshmëri. Unë nuk e kuptoj pse ndërmerret një masë ndaj zotit Balliu aty dhe nuk ndërmerret një masë kur nga ana e mazhorancës, përfaqësuesit të mazhorancës përdoren terma “lehin” për deputetët e opozitës. U përdor disa herë ky term dhe juve ju hyn në një vesh dhe ju del nga tjetri. Ju lutem, duam paanësi në drejtimin e seancës dhe jo të merren ato masa krejt qesharake për një deputet që nuk ka lëvizur nga karrigia e vet, tek e fundit. Ndërkohë që këtej plasin ofendimet për opozitën dhe juve nuk ju bëjnë aspak përshtypje. Faleminderit! Zoti Spahia, është edhe e drejta, nuk është e thënë që të dëgjoj gjithçka që pëshpëritet apo thuhet, dhe edhe këtë nuk e kam justifikim, por është e drejta e deputetëve, gjithashtu, të iniciojnë dhe t'i kërkojnë Sekretariatit të Etikës marrjen e masave, nuk është vetëm e Kryetarit të Kuvendit. Gjithsesi, mos kini merak, sepse do të jem i paanshëm. Tani, një diçka të vogël, më pas vijojmë. Ka, me sa shoh, rreth 10 kërkesa për procedurë. Nga ana tjetër... Ta mbarojnë fjalën. Ndërkohë që kemi një ditë shumë të gjatë pune. Në Konferencën e Kryetarëve ka pasur një njëmendësi nga të gjithë, edhe nga të gjitha krahët, që duhet të kemi një efikasitet. Ky është përdorur, efikasitet në punë. Nëse ne do të qëndrojmë këtu, pra jemi te njoftimet dhe me ndërhyrjet për procedurë, që është e drejta juaj legjitime, natyrisht, do ta stopojmë këtu diskutimin për një orë, për dy orë, siç është bërë edhe një traditë jo e mirë, më pas do të përballemi me atë që u tha edhe këtu: projektligje të rëndësishme do të shtyhen për orë me jo shumë vizibilitet, po e them me eufemizëm. Kështu që, kërkoj mirëkuptimin tuaj që të qëndrojnë ato kërkesa që janë realisht për procedurë. Në të kundërt, më mirëkuptoni ju mua që do ta ndërpres fjalën, nëse sapo shoh që nuk është për procedurë, sepse nuk kam mënyrë tjetër për ta menaxhuar seancën, sidomos këtë seancë kaq të gjatë. Me radhë, zoti Erald Kapri për procedurë. Nuk e ka marrë. Zoti Kryetar, ju lutem shumë, mos na mohoni të drejtën e fjalës, duke na thënë është apo s'është për procedurë! Tani kjo është e drejta ime, zoti Kapri, ju lutem, secili të qëndrojë në pozicionin e vet. Unë jam Kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe jam këtu pikërisht për të zbatuar Rregulloren dhe pikërisht për të parë se kur kjo Rregullore shkelet dhe kur ju tejkaloni hapësirën që keni. Të drejtat tona nuk janë të pakufishme, kufizohen nga disa akte apo ligje, apo Kushtetuta e para, Rregullorja, Kodi i Etikës e të tjera. Ju lutem, mos gjykoni punën time, por qëndroni te fjala juaj, te hapësira juaj 3 minuta procedurë. Meqë dalim direkt në procedurë, zoti Kryetar, unë po them që ju sot këtu po shkelni Kushtetutën. Dhe arsyeja e thjeshtë është se në kalendarin e sotëm, ku keni vendosur disa akte normative dhe ligje me rëndësi, mungon Kryeministri i vendit, që nuk dihet se nga është, mungon dhe zëvendësja e tij. Tani, në aktet normative, zoti Kryetar, qindra miliona euro për shpenzime merr zëvendësja e tij. Por zëvendësja nuk vjen në Parlament edhe kur bëhen kërkesa për interpelancë, edhe kur ka ligje dhe akte normative që merren direkt me zëvendëskryeministren. Por halli dihet, halli dihet, sepse nëse zonja Balluku vjen në sallë, gjëja e parë që do të pyetet është: kush është personi... Kush është që kërcënon atë, sepse ka një dosje të Prokurorisë së Posaçme? Tani, kam diçka këtu për të treguar. Jo, të lutem! Zoti Kapri, e dini se ç'do të thotë fjalë për procedurë? Ndjesë për këtë pyetje! E dini se ç'do të thotë fjalë për procedurë? Flitet për rendin e ditës, nëse keni ndonjë vërejtje, flitet për procesin e votimit, nuk jemi në proces votimi, flitet për seancën, propozime të seancës, ndërprerje, mbyllje, shtyrje e të tjera. Fjala juaj nuk është, deri tani të paktën, për asnjë prej tyre. Unë nuk kam asnjë kënaqësi t'jua ndërpres fjalën, sidomos juve që jeni deputetë jashtë grupeve parlamentare, por, ju lutem, edhe ju duhet të respektoni... të drejtën dhe detyrimin e Kryetarit të Kuvendit që të mbajë peshimin e zbatimit apo jo të Rregullores. Nuk mund të spekuloni, nuk ka mundësi, sidomos në seanca të tilla kaq të gjata, nuk ka asnjë shans që unë të toleroj diskutime që gjasme paketohen si procedurë. Vazhdoni me procedurën, nëse keni. Zoti Kryetar, ka 3 javë në Parlament që deputeti, kolegu im Agron Shehaj, ka paraqitur kërkesë për interpelancë me zëvendëskryeministren. Asnjë përgjigje! Ndërkohë që refuzuat dhe kërkesën për interpelancë urgjente me grupin e Partisë Demokratike. Çfarë ka parlamentare këtu, zoti Kryetar? A është detyrim kushtetues që të vijë ajo këtu dhe të japë llogari? Kjo është shkelje e Rregullores dhe e Kushtetutës, zoti Kryetar. Por, për këtë standard që ju flisni këtu, e ka sqaruar vetë Kryeministri dhe unë mund ta vë këtu në një video dhe të kemi durimin ta dëgjojmë. Pas logos së Partisë Socialiste, askënd nuk mund ta mbulojmë me flamurin e Partisë Socialiste. Durim. Dhe në asnjë mënyrë Partia Nuk e kuptoj këtë këtë procedurë, nuk di nuk di ta nuk nuk di ta vendos në procedurë këtë. Cilido. Faleminderit, faleminderit. Ë Fjalën e ka zoti zoti Këlliçi, thjesht sqarim nuk keni marrë përgjigje, nuk është negative, është pozitive. Sepse nëse unë do ta kisha refuzuar interpelancën, do të kishit marrë përgjigje negative si rasti i zotit Këlliçi. Kështu që e kuptoj, keni nevojë për pak më shumë eksperiencë në jetën parlamentare, por nuk e nuk e nuk nuk e keqkuptoj. Dakord. Zoti Këlliçi. Zoti kryetar, atëherë duke qenë se u bë disata herë në mënyrë të përsëritur që unë e kuptoj ngarkesën tuaj, mbase nuk i dëgjoni të gjitha fjalët që thohen në foltore, por pak më parë kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste fyu, përveç se gënjeu në të gjithë retorikën e tij propagandistike, fyu drejtpërdrejt deputetët e opozitës, duke përdorur termin nuk jam si këta që lehin, apo nuk jam si raca e këtyre. Kërcënoi deputetin Balliu duke i thënë ta tregoj unë ty, se me ty merrem unë, dhe ndërkohë intimidoi dhe deputetë të tjerë duke i thënë dikujt mashtrues, dikujt gënjeshtar dhe duke gënjyer gjatë gjithë kohës në mënyrë të përsëritur. Kërkoj në zbatim të nenit 65 të Rregullores dhe në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të merret masa disiplinore për përjashtimin nga seanca të deputetit Taulant Balla për fyerje të përsëritur ndaj deputetëve në këtë sallë, ndaj deputetëve të opozitës dhe kërkoj nga ana juaj ndërprerjen e kësaj seance, marrjen 5 apo 10 minuta pushim për të shqyrtuar pamjet filmike për të parë i ka thënë këto që sapo ju thashë unë deputeti Balla apo jo. Dhe të shihni dhe deputetët e opozitës, a ka ndonjë që ka fyer ndonjë koleg këtu apo jo, se gjatë gjithë kohës flitet për fyerje, po ka vetëm një palë që fyen, ka vetëm një palë që gënjen dhe është kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndërkohë, për rendin e ditës, në mënyrë të përsëritur ju kemi kërkuar që të mos vini në seancë ku të paraqisni 22 pika në rend dite, pasi është fizikisht e pamundur brenda një seance që ne të kemi një diskutim thelbësor për çdo pikë e cila vjen në rendin e ditës. Dhe kjo është një manovër për të kaluar të gjitha projektligjet në momente kur qytetarët nuk e kanë vëmendjen, mos ketë diskutime të qenësishme për çështjet që vijnë dhe shtrohen në këtë sallë të Kuvendit dhe qytetarët të mos informohen në mënyrën e duhur. Për sa i përket ligjit për barazinë gjinore, ju kërkoj në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të ndryshoni rendin e ditës, të afroni në krye të rendit ditës sotme një ligj kaq të rëndësishëm që prek familjen shqiptare, kodin e familjes dhe prek çdo qytetar që na ndjek ne sot. Këto janë kërkesa konkrete të Partisë Demokratike të grupit parlamentar, për të cilët do doja nga ana juaj të merrni kohën e duhur t'i verifikoni. Po e them edhe një herë, në mënyrë të përsëritur, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste del në foltore, linçon, fyen kolegët në këtë sallë dhe kjo nuk mund të vazhdojë më. Kështu që ju lutem, në zbatim kërkesës sonë, ndërprit seancën, merr 10 minuta pushim dhe verifiko qëndrimin që ka Partia Demokratike. Faleminderit. Faleminderit. Do të konsultoj rregulloren lidhur me këtë propozim. Neni 65 e ka shumë të qartë, por më lejoni të mos ju përgjigjem pa e konsultuar mirë. Ndërkohë fjalën e ka kërkuar zoti Taulant Balla. Zoti kryetar i Kuvendit,